sekretar. Ure t'jem, hajnë I level? Ja. Ku në Josha? Këtu jam ndatë, në pas ka kapë gjumë I pa. Josha, pa më në dhem? Po, mirë, s'okej. T'jem, që është të koncentru, ja? Sekretar, hajde. Mërë sekretar. Mitravica. Sa njëri ka punu këtu, a? 200 milion kanë punu në vesh në trepsh, a? Sa gjakovare, sot. Këtë Gjakova shtu që u kun, paget atje bëke sa mën, kur erdhen këtë rrugët e mira, e në gjyshin edhe në pashtet. Epa, e dajten, kapë, e dajten. E mërë sekretar, mën baston, dikush që vjen, në Mitrovic, me morë poret, sërbis, bastures, e kësha vronë në vend. Qka me bo, lodhë, bre? Qashtu ku ka kone shkrume? Ja, su kone shkrume, ja, pa një vend kilqa. Vend që I madhe I vogël me dalë me liftu, pa që që shëllam, e dajtë. Unë e ka njerë që di në da që shim që liru. Qëre bre lot, një e vërtit e modhë është, nuk ka pas armatim mjaftushëm. Shoj! Esë. Derë këtë vene e dajtën. Lujta se këtë rotë. Ko ka bo nervës diqka balirat? Vete kem të shto, familjarisht bo më nervës shpejt. Qa shto është? O, minin një mizë, nguj bre drejt që I funën një ahon. A që me rrec? Jo, shko në rrëtje, ma më përësë. E, të ma shko me rrëtje, se mund qesin prita dhe sa snajperisin e kanë qita nej. Shumë I kërkun jam të ta. Ma, ljot, ma së po tutna, ma, shko ti. E ta hon, drejt që zemën e pulles ta hon. Sekretor! Alla I le sekretor! E pe që shë bëjsh a esin, një x snajperistav? Pa nuk patë për nevoj, për lot. E pe kërkur s'ke. Pse për meni herë këni që mjë besu ju sërës, meni herë ligovni, sit për menet ata ligovni. Që si nko 5.000 snajperistav të mërujt mu, me fatë të jam për pora që dushmi. Pjecicëm. Një bre lot, pjec. Nëjse. Kur sekretor sa porja? Balush, ku me qlirimtari? Qlirimtari e lash Mitrovic, me për cilë që atë tipin që nga prun I porë, që më të këtë dyshim, ata të prejnë besë, nuk I dihet. E, ani. E, djem. Porë ti mërra, lota, zyrtarisht, e konfirman që s'ka më fukra lak. Po s'koj, bolit, mu. Ku më zme kajt, Balush? Pa e din që pare për bëgë s'ke pasë. E bërtit. Djem, gëni. As nuk I një po sen, as nuk I një një sen. Boni vaki, hangër më dikush, pe juve, diqka, drejt që johan. A u kry? U kry, pali. He. Ku sekretar, qena dikën blena diqka se era gjarë për një ceft të këna vjen. Po, që u kry. Hajde, po vazhdojmë për prezirak. Ja, valo, sekretar, po kam qeve dhe njerë më nërë, mi shqyqe të pore. Po thullu ata. Po të natë në pore, me sekretar. Hajë si, këshyrë ma vullëtër. Ja, visht të pinin e në euro fërte, se të na kur t'ishtë ato natë të pore, më bjetë pak. Kuj lash, bre. Qe, bre, të drejtër se po t'i ruju në që kuj kam këtë. Aja, po t'i run, valo, ja, t'i valo, I run. Bire, mamar, bire këtë, bire. Po të qëtësojnë. Ja ti qasë mërë ese. Që të bënonë? Ane, kujtë, s'ka dollë.
E, me I nona jeme. Fol balosh. Rebeso su që ti. Vesh të kështë po tonë këtë bëzhet. Pa të cefti mi rrit. Mi flina më reshe, në u dekës i morë babadimni. Ti kështë po tonë këtë pore. Rra me shpirtit post. A maneti u qunë fënd. Amen. Sekretore erdhëm, a? Erdhëm. Uko! Josh. Pol. Bane sytë kotër, ruje kjerën të edhe që a kim kjerën. U kry lopë. Qajrë. Susu. Urda, pol. Kësha thonë aty bane sytë kotër për të pedim që ki gjendin. Du e shpakaj lere të bane. Ua, Josh, bre. Pol. Pa, po më një është frimë, a veteroni jam, për keq e mitë. Po, po, lotë, mirë, mirë. E, qajrë, ru ma kjerën, si të pa ish dikant që po afruhet, e din ti? Po, tu boha parish, a? Qajrë, se vesh ty të kam besë. O, kry. Susu, që u esti me mu, se se ke po kur prizrenin. A, që kjo është prizreni, Balusha? Ja, që është të sukonë, që pas ka ide i sëfërtë. Ja, ja. Vala, bre, palët, me bo me tashti që të brëllin, ngujt, tani, fang, më të gjushin me të qilë krejt. Ja, ja, bëllë me shtosh. A, pi marim kaloshat, Balush? Po, për çka, Susu? Po, për çka përshkojnë atje? Po, në do me blenë sen, o, Susu? Aha, po, thash ma si ti njeri kaloshit, nësë qëtë gjinët. Qu, qu, se bët leon gebek, qu. Hajde. Josh? Po. Syt kotët. O, kry lot. E, mës ma leker kanë ma afru të kiri. Veç mi trupin tem, deken mundet ma afru kosh. Qaja, qaja vetër orë njem. Qu, sekretor. Hajde, drejtor. Ko, sekretor, sekretor. Ko është qështë si investime shumë, adhe ndu me kup, me plos. Se s'kam qe me po kërkan të përparu. A tho, so ka mëjtë me kushtu mëne? Sa dush, lot? Pate, po. E, ja, një 4-5 liu i kërdisëm, e lot, a kësmet e bani si investime. Po, më si vëllan, lot, si në rrugt mirë je. A, në lot, në rrugt mirë? Po. A, në lot, o të shku drejt, sakt. Sakt shumë mirje. A on lotë aty e qëllu cakëm pakëm. Pa pa lotë shumë mirje të shku. Lojën tjetër a kena me... Me pëcit fërë që me kopë 70 miliard. Besej që po lotë, besej që po. Eh, qajrë. Alosh, garan që tu nga dikun ka na i qebapture se... 1 km larkë pja një erën e qebapave. Hë, shpirti ku ka nas. A peshe sekretor 1 km larkë janin e erën qebapit. Nga shta është undë, bre, lotë, ha? Pa, gjithë unë kë. Mësë e undë dhe ti? Ja, i të cilë. Ha, qka jeti, qka jeti. Susu, senën e porë që të qizme. Kup, kukur, pa të isha u kallëm këmë e qizme. Po, unë i jetim o balë. Mësë e lidhë besu atë gjithë që me jetim. Që pe lidhë? Jo pe lidhë, balër, se nga ka dek baba, nga i kam shelë progun e shpis. Pas që atër ishim lazëm për ty, tis nga u lajmërëjshë. Nga shtë atishe lajmëruaj, sot ish gjallë. Dush me një një trofoj. A hecë më lotë, a shkojmë. Hajde se... Hajde, hajde. Hajde, hajde. Susu bolet, cilat po t'pilqenë? Qato, balet. Cilat? Qato. Këmë për balet je? Qyri qato me ngjyra, pisha balet. Haq ka për e ki bolet? Kja balet është qëto? A, janë me në vakë që po t'pilqenë këtë fëznet. Ja, qëto. Ani bolet mere? Ja, ja balet, ja, se shtrajtion këto garante 4-5-6-7-10 euro, ku me di. Mas më laka me si lio, po për t'pilqenë. Po, nuk po du, Balosh, bal ke bo, për mu nuk i nevoj me mi blej, faliminderit. Ka ku su atë që është pëjmi i me të fshin grushta, a? A po t'pilqen e ju? Po, po bre, bal, po më së targjaj paret. Mere, sot? Ja, s'ka nevoj, unë jëmsu në qizme. Te edhen edhe në qfar kusht, e jëmrit, Balosh. Aj, baba jam që shë pat mëjt vetën, ti s'jo lajmërëjshë, ti në për Brazilë, atje me Brazilianka, në për jatë, atë u knaqë, aj të thirë në telefon, ti s'ja qelëshë. Po, në këm dosh me qelë, po kur të ditë këtë atje o notë, adë në plus Ramazan. Mere, mere, më stani, mere. Po, ja, ha? Mere, zuat më zblëka, mere, pët pëlqin, mere. Që, shambële,
që e shfrytëzërosin deri në fund, me çfyz. Lot, knap po mrishin qito. Ja, pa ty të rrinë, ola, knap të rrinë. A ti marrë, Lot? Meri, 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 se edhe e meritenti e ke po meri. Ani, falim dirit, shumë, falim dirit. Baljosh, sot bukra ko kanë edhe qëto. Pa, ani, meri, besuat. Po jo, pe palë, se mas për ngarkoj bugjetin e klubit. Maso, so, maso, maso, më zakla vetë, bre, në pelë që jefshin i merë. Lot, na shtash mirë bre mos me bo transformim, po tut na bre lot, po bjen shumë sy. A, goj, dhe sta kamene. Ueee. Po bjen katë. Si Faruk Begulli, po do kësh baljash. E di. Mos të rëjmë të një moshë ty, ka të shkëjmë. U kry. Ja, pe meritoj shë lot. Që mas me meritu, sa një e ti? Mere i mutres, mere i boqes, mere i dhondrin e se na thmivit mutresa, këjshi sa na i dësit atoa, mere, mere shvizurosin, hini një aksionit qëfëzi. Gje kam rënon, Lot. Qyshbe kam rënon e zetni, për 500 orë që të 6800 euro cek e bove qëti. Pakun, thuti që pa pakun vete, jon. Qëtar, shtë minë kise qëtyr. Po kri. Ka kino, teater, restorane, butika, që si investimit duhet me bollat. Kismet, edhe një bojnë si anash me tja qelë që atë edhe lëtë që shbë. Ani të bollë mirë, po më shumë qatë biznis ku të qelë që me bojtë ani të menagerin e lotë. Kushbe, tja? Ja, tja ato me në gjyë asë heqë. Ja, bëllë i të efë si lotë. Bëllosh, a për një nërën e mishet? Po tja, on tja? Po pëse për palë s'pë kallë dzenë? Ja për palë, s'pë du me t'aronu bugjetin. Që që kësha shtyjë, a? Suat, ja ki njësë më bon pëngjes intelektuale. Po balë, dio, gjithë pëngaju në ty. E. Të këna u që limoni, a? A, po kërpo e fëtafte dhe ma mirë, bile. Po pikra, me i të besë shë posë. A di kanë herë po më duke që s'ki këtu heqëfit, këtë gjallë, në për nëzën në lukë heqëfit, po që kanë drejta ti në lukë. A di pëse po vjejnë atë? Se me qëllin prej shpijes po vjejnë ëndë, veç me hongën e me bi papo, a di në mi shfyrës këtë aty senet e klubi që herë. Ja, bre lotë. Ma më bre burë. Ma më se dy gjithë fëtyjë për të një posë. Për njëri i kesh me shekonë. E për për njëri një shish, a ma jo për një paletë. Ja, është di asë pëse të moj punë, definitivisht. Ku t'ka shtim ping-pong. Bong, pung, tong, tong, ting, tang. T'ka qëbërnu me një fjallë. Suat. Ka? Po t'fulli ma si jena vëqunit ti. Po? Në gëm që po t'ka. E di që e ki latën miqës. Po, unë nuk t'kam kur që. A që ashtë? Qështë ashtë. Dë me thonë me t'pon zebra, muj edhe me t'shkel, në zebra. Se? Ka marrën e kështu ketë dhe t'u shku nërva. Se zani e gjellë me din, se zeni e gjellë me din. Fufu! Ja, sekretar ku pa kre. Po e zemrë për dhe më në shupi për i nëndu. Hajde, hajde, hajde. Plosa, se pasha zëutin e manë sekretarës që si rjeti i filmatorëve ku në Gjermani. Kino i thujnë, ollot, jo filmatorë. Sa pari, 400 karika, ka një euro, 400 euro. Po ka 5 euro, ja lujta. Ja lujta. Be sekretar, që si investimi be do të me bombe të hongdrejt që i sportin e futbolin e hamomit e ja u qëfrin tëpat, ja ku bu dola i qeni lon tëpat, ja bëri, ja shi, ik pi federatës, ik pi këti, ik pi ati, qërë gjo investimi, qështu dohet me bombe? Ani dhe lotë e bën edhe ti, veç në është ta kem shnetin, që si ki me bo? Ja, ku pa kretë, plosa. Zama dhe më më qukë. Në ka në kem lëjnë arshme? Me besën e pejës. Ko, larga ti e mpej.
4 plus në pjesë të parë. 2 kartona të kyç në pjesë të parë. Edhe çikje nëse skonaj fare këtë pem shëlim këtej pa pshurëm ton. O krybas. Basje. Basi bosa. Basi bosa bosariatit bosa. Basi bosa bosariatit për dritari kulturë rini të bosa. Dal. Para menu, teatri kombëtar i Kosovës, mirë mbahet për shtetit edhe kur tesh aty era kanalizim vjen. A këqërë këtu privat edhe këqërë sa mirë, sa pas të remojnë. Paramenoj që të sembal, paramenoj. A dhe pse bolit? Pse bolesh? Se na si shëqni e kem ambitje me marrë një rrugë të shtetit. Desëm, onër e kem me marrë një rrugë të shtetit. Që që ato të një meshti në kredi me parkurën gjëverin. Që si jem na? Ja se këtë orë ku pa këtë. Zemra onë këtë damë ndollë për venit, ha? A hitë si blot, bro. Ču, se dojnë më ču kam bbb i nante, ču kam. Ka dojnë, ka dojnë, ka dojnë. Po e josh be, apo mund ma është avlo? Po mirë, lat, mirë. As ma blejte vile një shishe uja. Ku bal pas në harru. Sekretar, a për që që t'jashem. Ska njëri ma të shmuna, që me marrë, mja qitë dikuj, kështë me thonë, që për ne nuk mund me shku ka qëma. Ku a rëke, pjumi, veç këta nuk di, që t'je gjushin këta a rëksh. Bile dikur ka funja njëse nuk i rësha nga t'heq. Le pak për snajperist t'a konë, se e që i kujtë këqërë t'ja din, tank snajperisti që. E, put, hajde. Njërka net. Po me së suja? Që e këtu jam bajnë? Se po më hukë nëjka. A po të këtuin që të bjesh, kërë e shërë? Po që ishë ja o latë. E, mërë sekretarë, sarmatimin e këna bojtë në për këtë bjesh me që t'ja shërin. I kompoz dhe farqiz me t'na e lonët, sekretarë, që kërën gjithë që a bjesh kësë për pjetë. Si me t'i rejt dikush kom thupër. A po latë? Pa, që që. O latë, a po të kujtuat kër jena pastronë park? Ecëm sekretarë, si me thonë, 3 dit e 3 net. Kërë panon, heq, pa ja do. Burr, ari ju pëllor, që është një farë burë që heq nuk unë alke. Ecëm, na, kër të në gjithë një farë bjesh ka të nalë, t'i shko një pik e farkut. Henëm na të imrana, kun him, sekretar, të tërmish, t'lom, t'kret, t'eshat pa asë një njëll, pe këtë e kryt ka jo shartë. To ma kish pas mërdhin, bura ma kish bon si dreqë. Një fa shtroti që aty, qa që ish pas lehet, jo shartë, me njëherë ja ka fut gjë. Kur për vjen një farë hasreti, për tha, më shka bëtha me t'po mu, t'y t'lajt në 7 temë. A besë e sekretor, vishë mu kanë zinë njën hunë. Se se t'po me nervës, mu më zinë jetë hunë. Po, e di. Aho, e farë qëtë cilja të, meni herë. Qështë sekretar të shkëllugu, i pa të nëzonë dhe slavërës. Gjallë, dy fjetë ishë ngonë. Të përshu? Pjesa tjetër i të kanë historisë. He, po shumë e zullumë, në ka po në luftë që këj migja jam. Ja, zhigë, një kom hekë, marakë në kom jetë. Mabre se më s'pohasi me nej patrullë policore. Pa ku ka ma lezër bese me t'nallë policia jëtë? Sekretora të shkelli por zëndi që qëmë. Mabre lot, ma së gjina, mabre së gjina, mabre lot. Për shëndetit jam. Për para se me fillu me gjëru për çka kja konferencë? Kjo konferencë ka të bëjme në qashtje shumë serioze. Une jam inguju më këtë klub. Edhe pse kam kontrat me klubin, une thjesht nuk kam qef me lujt këtë klub. Arsyja? Arsyja? Latif Regjepi, njeri maj poshtë në botë. Futboli Kosovar, tek tash ka mjanis zonin për sunam si puna Latës. Qysh bre gjdo pun që e bojmë ta njerës veç keq e bojmë? E kam gjiru Latën ku folë për vrasjen e migjës ta. Edhe du me bo publike gjithë shka. Po. E di që mundet me më kushtu, mundet me më dalë keq, po s'kam shka me bo vla.
Nuk kam çka me bo. Se, prej se ka blej tipi klubin, unë jam veç si vegël, për me kurdis loj. Kur gjo sem si vy për si lojtar, as nuk më shefaj si lojtar. O bir, për me edhe me qitë qëto, a? Pse mëne? Mënëja. Pse për thu që mund me bo problema në i sena? Mënëja bir, ma mirë. Dja ma hem gati. Po mëne, po. Ja, krejt du me i thonë, krejt. 5, 4, 3, 2... O, dje, ma mojte! Va. Qërë ma Zhivkën konferencë për media pas ka organizu. Bravo, Zhivkën! Hajt, vazhdo një më stjupen nga, hajt! 5, 4, 3, 2... Kjo konferencë dedikohet tifozëve të FC Latës. Kjo konferencë ka vetëm një qëllim. Unë, Luarasi, edhe pse kam shumë oferta prej klubeve tjera, nuk e kam dërmend me u largu kur asnjëherë, për asnjë moment vetëm prej klubit FC Lata. Bravo, Zhivkë! Jam shumë i kënaqur këtë klub, dhe gjithçka është u shkuar si mas planit. A, unë jam veç t'ja mojt zhagun, kolege, se nuk kam në isan. Bravo, djem, bravo! A ka ndë një padrejci që bëhen nda jush? Padrejci, po që rinori monet me folë ma sakt për këtë punë. Qysh? Me mu, kur gjo heqë? A me Luarasin po, ka i herë po. A ma kështu në përgjësi mirë jena. A Luaras, që më thu ti? Jo, gjithë shka në regullë është, fantazi. Kërë se s'po kam qore, s'po moj me najtë pa një pak shtë. Dhe më thonë, kjo dëshmën që lejtorët e FC Lotës janë zubat knoqën. Ata që fullin keq, për FC Lotën e kanë nga inoti dhe gjelëzia. Me që ka që kryp kje konferencë, thoni tash ditën e mirë? Ditën e mirë. Qaj, bravo. Ale kamere. Unal datë. A unal? Po bolja atë unal. I sigur? Nisë që më bërqenë. E ditës? Po. Zhivkë, aman që telefon, që t'ja pini në nama? Telefoni është sen personal, atë. Aman telefonin se t'hinguj edhe t'u qilë në mrena, bimu. Ta shte shkën e blej një telefon të ri, unë t'a paguj, a qëta nuk e shemo me sy. Ja, se ti me shantazhu Lotën, ja, se Lota i hanë forat paqiru. Hajde që t'i t'bohet bruhje, zëvra qërët për forat paqiru. Arranesh, ku qësë është? Hajde t'a shë, qërë, ec. Vesh t'a dish, je t'u hinë gjuna me mu, te përshu. Ec marrë se pa t'fshin shpulla, pa e t'ikri. Ma bre, Lotë. Qa bon, bre? Ma bre, se gjuna, që që i t'i bëti olit? Përso shpejt ti, përshka më mund me dollë pje bje këti. Prit në mëzyre, ej! Dyt! A një gazetore? A palju dhe ja, që shpa kalen, ja. Mirë, bre, që shtotu që dit. Kjo është veç fillimi, miku e mi mutit. Veç fillimi. Jetë të në kino, kabelajnës. Pozim. Aze o djem, sët i kom prunë këtu me këshyrë një luj zupa me rëndësi. Kjo luj ka ndodhë kumë tjetër pës në ligin matë mirë në Bundesliga. Kjo luj është villu mes dy ekipe, Erzbirge AU dhe FC Nürnbergut. Ju nuk jeni një këtu ekipe, se jeni kilqa, ju jeni një kësi ekipe Real Madrid dhe Barcelona, Manchester, atë qa, pëtin, klube të mosës, klube komerciale. Pse Bundesliga është Liga ma e mirë në bud, a? Se është Gjermanisë, Deutschland. Ekipi që ka shkelqy këtë ndeshë është Erzbirge AU. Një loj me full aksion, dramaticitet sa të thush. Një loj që kur kërkush deri me sëtë s'ka full për tonë. Një ekip si Martin Manel, për tjerë, zupa për tjerë. Meritor si Philip Kelvin, Kevin Hall, Florian Ballas, etjerë. Tash, ndish një lujen me vëmendje. Susu? FC Latta klubi ma i qarti, jo! Që e lujen, e lujen. A. Që shi? Mirë. Pse për basalta, më t'jojë? Se për punën e basalta. Në e bi punën, se e bëj punën.
edhe e bërë punë në brejtë që e këmblje klubin, po te pse bebi e punë. Unë shumë mirë që e dhe që të tejmë se po do me të bo në pyrtje. Pse po trener po këshyrë në manë zilje e të. Shko ku i miqës. Qakatëm, qakëm bërë në këtë. Unë gëmë, stres. Në luftën e dytë botërore dhe kur o kry lufta, këta shpion në të Francëve që kanë bashkëpunu me këtë dreqin Hitlerin, ja kanë rru kryt, ja kanë bërë tasë. Atën se marrëja do të më lo dyqysh. Po që kanë bërë në rrëmë? Po të kërë unë bërë për durve Gjustina. Edhe? Shko edhe. Shko, s'po në kështu? Ja, Lora, se në këmë hekë mi mi gjëzanë si për dreqin. Gëmë, në mojë nëjë që ishë vëllam me të kërku falje në mantia, me të kërku? Ja, të shko me në kërkim falje ledhe shkry. Ti stres dësh me ndohet publikisht me një intervist edhe mi akuzu kërejt kush ka bashkëpunu me shërbimin. Kjo njës për mi gjithë tamë. Gëmë, am lënë të lukë, të lukë në shumë, am lënë të ndroj klubin. Jo. Sa lukë ja është, sa dalaveli, sa sa në kaku. Po, ama u? Ska ama. Ka vesh lotë, ti edin grej. Qajo lotë, ti edin grej. Allah hile pëse më gjiruve të fujt për miqën tënë. Se, që ta dish, shto, trener. A besëm që së herë që vinë së të rviti, unë e këtut në që këmë gjumë alti o vla. Përra me të gjuhë gjuhë gëje, bre. O ka në gjuhë të bre stres dhe dhe se të hajtë. Qatë atmosfere japë të krejtë? Shurë, qërë lëri. Kuj e njeri bugëll? Kuj e njeri kuqë me kimet keqë. Allah i le me të bunë një pyti përgjigje. Atën atë qëkën me një kështu atën, a me në në hera, më nëshë më mëdhej mu. Nga më lotë, për më altia, nësë jam i altia. Mo për një me një, pasha zotën e ma me bomu të gjitë në tru, të lo është bëj. Shovi, që e lërë. Lotë. Vë, jo është bre, vë veteroni jam, për qaj ki punë bre. Mirë, lotë. Pa, më në mohesh bre. Po, mirë. Ane për veteroni jam, ane. A pa mon mu është fryma? Po, mirë, Latta, njërës. Ane për veteroni jam, ane. Deshta me dvetë, e pse veç punë së më shë bliku gja? Rojë është, bre. Po në mëtë, bre, është një harru veteran. Qetë, pas në harru edhe ane. A i vetë veteran. A për shepe, në kjo një jetë zonë, bre. Qitë më është, nuk e din që më gjallë. Shumë bre ka hekë. Ketë bira është. Që më ndonë, bre, është. E gjyre ku plekuz dhe qënë, pa hiri ishte. Ne e karo pi liftit. Me bo, më të rjedhën, të rëpë, të lo është dhej. Shë e lejtë. Ljotë. Vërë, ja është bre. Gjot. U, jo është bre, po që është jërë veteroni jam. E kjerë bre. E shërë. U, jo është bre. Po në veteroni jam. O, kuku bre. Po që është bujtë. Kusha ma i forti? Efte Lato! Kusha ma i sarti? Efte Lato! Efte Latta klubi ma i qarti jo. Në ku kom bashkë qështë të, për paska në idi i svërt. Jo. A me shtonë jaja se të kështë është një brygjë në gujë feng. Tani me të gjurë rrëng me dyat. Kisha thonë sytë kohëtër për ti, për din që ki gjendin. E di balësh, pa gajlerit ti. E, o veteroni jam. Fol. Apo më një është vrim. Po mirë o Latta, mirë, sështë. Apo më një është frim? Veteroni jam. Apo më një është frim?